Të e bojmë për shamu për caktimin e fortësisë së frutit. Kjo është një penetrometer. Tukat më të mira janë atu me përmbajtjet, kanë në raportet mirë në mes të rrërës, argjilis dhe plurit. Tukat duhet t'jenë strukturale, nuk guxojnë me konë tuka smënit të tipiran, duhet t'jenë kryesisht tukat të lehta. Eksperti prej Holandës, që i ku marrë fidanet e ka marrë këtu dhejën e ka që edhe në Holandë, i ka bo analizat dhe ka thonë se këto fidane i përshtatën këti vendi, kësaj toke. Në Itali, kem qenë 2011, në thamë prej 20 deri 50 herë. E bojnë spërkatjen me preparat.